Sami. See ya. Wiemy. Ja mam po pokoju. See ya. Nie. Mam hund, a Rito taki. No, dobra, ty. A ty spaskę na wyboru pelę jest odparę, nie? Mam do pani dwoje. Jesteś pędziczka. Mam drusze, co? Będę patrzeć, jak wyjdzie. Co do filmu? Co już trzymasz kiecie? Stale czym dor. Stale czym dor. Pod ludzką parę, co? Mam dziecko. Pomagę montor. Co jest on pod jesce? On, tam jest szumpak. Szumpak? To. Nie do tmartu ją wejdą, to jest. To dark move tą palietę. Vem baixo, sabe? Vem tam, se só de tudo, vem tam baixo. Como o Duque Trouxe, ele não faz tempo, mas está pronto aqui na cara. Não queres ter um pequeno cheio, é para o mundo e está a texto. Como que vim de chutir? Como vim de chutir? Porque eu deixo a melhor para a ponta, que é a minha vossa cor. Que bom, chega, chum, não é comigo, chum, é para a make-up. Os dois te duas, mas assim se esquenta. Ah, para mim dele. Eu se quis a parte. Thank you. Para mim dele de chum. Zabrysh të t'lujem, por ta një dalim mision. Shumë një të gocave, një që të bënd bugre, përse ti e kege e kundë të. Shumë falim të e këta mirë. Me goqa i qatë, me do të isha okej me ty me takë. Fejtë, fejtë, një 70. Ha? Të ke një 70, apo si ka? Pak, ashe. I qeke bishmi. Të rishë me dhe? Të rishë, jepi, jepi. Nuk mundem t'i apë më shumë. Ok, dhe këto. Si nuk mundesh me? Jepi me forë. E di që duhet për tani? Në bëjmë boxe. Boxe? Po. Do më rafë që? Po, do të rafë. E meriton për zotin. Ua, man. Të rishë me mrabë. Të rishë këto në brullit të majhë këto. Bravo. Trupën pak më të përkullet. Dhe i ullë për poshtë. Jemi shtri i brunit bravo, jemi? Ha. E këtë të ndërë? Jo, se kam. Për gullë pak fajëm të, e? Hajde, hajde, rriti këtu, mos vijtë. Mos vijtë, hajtë. Vajtë, do. Lasë e vatë, no? Dhe dy. Një. Ty. Oke, regullë, bravo. Palese sot të tregove shumë e fort. Ma mori mendja, po... Sa që në e pikën të e pak nëmë? Një për nëmë? Jam për nëmë.